Kreministri Indian, Narendra Modi, ka premtuar se do të përdor të gjithë pushtetin që je pligji për të luftuar dhunën fetare në vendin e ti. Uretja kunder minoriteteve dhe institucioneve fetare nuk ka vend në shtetin e ti. Më pas, Narendra Modi ka kritikuar veten që nuk e ka luftuar më përpara dhunën fetare në vendin e ti. Dizën e martë, do të organizojt një konferencë ku do të flitet për dhunën dhe uretjen fetare.